Pas dike se ka rikethe nga deputetet e opozitës më 30 shtator 2024, Kuvendi Shqipëris ka miratuar një tender prej 13.000 eurosh për të zëvëndësuar ato që u shkatruan. Ndërsa deputetet që morën pjesë në protest janë gjëbitur dhe kalzuar penalisht, në mesin e këti debati shfaqit edhe kërkesa për të blirë kariket e një cilësiet e lartë dhe me një mëri specifikime është teknike që për i bënë qytetarë të shtrim pyetjen për prioritetet e kuvendit. Kariket e reja kërkohet të jenë të ndërtuara me dru aho të stajonuar për mbi 5 vite, tharë para prakisht në furë dhe të përfshin së fungjerë kundër zjarit, si pas dokumenteve të tenderit. Kjo nevoj emergjente për 30 kariket e reja synon të siguroj vazhdimësi e aktiviteteve në salën plenare. Tenderi përmban detajet të qudichme. Kariket duhet e jenë 26 me 28 dhe 115 cm, dhe të përfshin një gamë materialesh rezistente, duke përfshirë edhe elementet të përfërtsuara për të garantuar që e shmëri dhe komoditet të lartë për babalarët e kombit. Kritikat e këti vendimi nuk kanë vënuar të ngrenë shqetësime për shpenzimin e lartë, sidomos në një kokur vendi për me sfidat të mëdha ekonomike dhe sociale. Një shpenzim ka i specifik dhe i detajuar, deri të kënyjet dhe mbështetës se të kondërzjarit, ka hapur dyshime se ku vendi është me shqetësuar për komoditetin e të pasmeve të deputetve se sa për mirëqenjen e qytetarëve që përfaqëson. Sipas dokumenteve, çdo karrige do të jetë me llak transparent për të mbrojtur kundër gërvishtjeve dhe faktorëve të tjerë të jashtëm, ndërsa do të pajisen me taketa gome për të parandaluar rrëshqitjen në dysheme. Një dilemë e re që ndron para qytetarëve, a janë këto kërkesa një domosdoshmëri për funksionimin e kuvendit apo një luks i si panevojshëm?